Enfin, c'est Duke. Vist fresta. Non, moi je me mentis quand c'est pour mise en manche. Je te gâche. C'est que je pour mise en manche. C'est mieux. Pour mise, je passe. Luftim biologjik i kundërvarues. Është u vërtetu që deri 50% e zvoglon numrin e varues. Në shoqni. Mua më shkosh fejtë, Vesë pak të këshurë. Vesë është. Zakonisht shihën varuat. Qekushni rishën. Qekushni. Që kusht edhe këtu? Që kushit edhe këtu? Që edhe këtu? Që edhe këtu? Që këtu është luft naturale, biologjike që redukon numër në varuas që plot, që edhe këtu? Edhe këtu? Plot varu. Po mirë që këtu i këna largu edhe në qesim prapë kurnizën e shpras që sa shumë poshë zotën, tri copa shumë varua shumë për fatë që është kjo i përmbahemi kësaj
Schrein. S'kam pa moti ma shumë. Që është pasta prap, vendosim për 2 javë, do të prap me lërgu. Вот перед ним буштаем. Gjithë të jenë këtë mjënë. Në planifikun këtë fundjavë, shtunën, dilën, me nxirë. Ishe dhikë. Dhe kjo është të shkurë. Njantës një dhe kjo bukër po po në vojë vëtë më bloku po edhe qëta më shumë dhe dhe që po tjetër ma tjetër ma a shumë bukër shumë dhe qëta në të pjesë. Então,